familje dhe sa njerëz të komuniteteve ndryshme, apo sa njerëz sot janë pjesë e Partisë Socialiste, sepse kanë ndikuar, jo të vetja për se mua personalisht. Ju jeni aq të mirë sa keni nisur të funksion edhe nga kampi opozitar që si t'ja afroni. Unë vi nga një eksperiencë private. Se për këtë duhet flasim që kanë 35 vjet dhe jemi ende sot vendi varfër. Që kemi 55% nivelin e varfërisë ende sot. Kemi 50%, 55% nivelin e varfërisë sipas Istat. Unë vi nga një eksperiencë private, nuk vi fare personale, unë personale isha shumë rregull, isha në punë, isha në personale, isha shumë rregull, kisha ndërtuar familjen time. Edhe shumë të tjerë, ne na kanë votuar 80.000 vetë, duke llogaritur dhe ata. 80.000 vetë, ata kanë 800.000, 600 ca 800.000. Ne nuk jemi idealistë pas zonja. I shpjegova një model idealizmi. Si të vjen idealizmi? 100.000 janë presion. E dini ju që këta u kanë 200.000 janë presion, po 600.000 të tjera. Po në diasporë që nuk po flasim për njerëzit e respektuar që ka një bindje politike, secili duhet jetë i lirë të ketë bindjen e tij politike në këtë vend. Ne flasim që të jenë vërtet të lirë edhe kur votojnë. Po ishim pra të lirë, votojnë alternativat. A ka mundësi që ne të kemi një Shqipëri ku secili shkon pranë kutive të votimit, kanë ndjekur fushatën e gjithë secilit dhe ne kemi bërë një fushatë model? Po jap një mendim modest timin si qytetar. Jam qytetar i zhveshur nga çdo bindje apo funksion publik. I vetmi moment kur do mendoj të gjithë forcat opozitare që mund të vinë në pushtet, pra të fitojnë në Republikën e Shqipërisë, është e para jetë të ndryshoj kodin zgjedhor, sepse me këtë kod zgjedhor nuk ka nevoj fare që të vendoset, dhe ka tregu historia, tregun zgjedhjet e kaluar, nuk ka të bëj fare absolutisht kush vihet përfaqësues, kush vihet deputet, merr këtë dush vendos që aty do fitoj po pra Partia Socialiste, sepse favorizohet nga kodi. Në qoftë se opozita të lutem, të mbaroj. Në momentin që opozita, të gjithë forcat opozitare, do mendojnë se me aktivitetin e tyre politik do arrin të bindin qytetarët që të mos votojnë Partinë Socialiste, gjithmonë kanë përqenë të humbur, siç kanë rezultuar të humbur. Me këtë kod zgjedhor aktual dhe me këtë ndarje territoriale që kanë këta, absolutisht nuk vihet Partia Socialiste, Partia Socialiste nuk mundet, e para fare. E dyta, kush është më e rëndësishme? E dyta dhe më e rëndësishme është që të gjithë forcat opozitare, në rast se mendojnë se do t'i ndihmoj spaku, duke arrestuar apo duke proceduar eksponentë të fuqishëm. Nuk e mendojnë ata për këtë gjë. Ata kërkojnë. Ata kanë kështu, e kanë filluar tani nga një aksion politike, kanë filluar në një regji aktorësh edhe filmash. A kupton? Do fillojnë në qoftë se do mendojnë, në qoftë se mendojnë, politikën e kanë në humor, seriozisht ka si rrjedhoi ushtrimit të kompetencave të spakut, ushtrimi ndjekjet penale të zyrtarëve të lartë Partisë Socialiste. Partia Socialiste do krijoj kosto dhe do humbi elektorat, jam prap të gabuar. Pse? Sepse në Partinë Socialiste, përveç kryeministrit Edi Rama, të gjithë individët e eksponentët e tjerë janë të gjithë të zëvendësueshëm, mund të zëvendësohen dhe me figura politike më pak të rëndësishëm se ato që kanë qenë, dhe përsëri, mos them që rezultati do jetë më i lartë, po përsëri do jetë në të njëjta rezultate. Pra këto janë dy problematikat kryesore. Dhe e treta, po të dëgjohet në çdo studio televizime, unë e them si qytetar. Janë 12 vjet të njëjta diskutime. Vodhën, zvodhën, qytetarëve shqiptar, unë jam për ditë në takime njerëzit. Ndoshta zonja është në cilësinë edhe të avokatës, edhe të një përfaqësues një force politike, unë jam në cilësinë e avokatit. Minimumi takoj 50 deri në 100 veta në ditë. Qytetarëve shqiptar, trafiku i lëndëve narkotike 1, banda 2, korrupsioni 3, krijon 0 impakt. As nuk i bën për shtypje fare. Në momentin që forcat opozitare do binden që daljet publike, vetëm thënia e këtyre ligjëratave, grupet e strukturuara, kjo korrupsione nuk krijon absolutisht impakt. Duhet një program, duhen figura dhe njerëz që të krijojnë kredibilitet të njerëzit, dhe duhet kohë, dhe duhet që të ndikojnë me sa kanë mundësi, me mjetet ligjore, për të ndryshuar ato dy kriteret. Ndarje territoriale dhe kodin zgjedhor. Me qëndrojmë pak këtu të dy komisione që po ngrihen dhe do të vijojnë punën në vijim. Ndarje territoriale dhe reforma e re zgjedhore. A do t'jetë sërish në dëm të kampeve të reja dhe të vogla politike që janë tashmë pjesë e skenës politike, por që nga 140 deputet që janë aktualisht në Kuvendin e Shqipërisë, do të zbresen 101 dhe
në ndryshimin në kuvend për edhe në Senat, mund të nxjerrë apo mund të jetë një tentativë shumë e zgjuar apo e kopsitur mirë për të nxjerrë jashtë loje kampet e vogla politike. Po edhe kampet e vogla dhe Partinë Demokratike, që është forca më e madhe opozitare. Por unë do të marr një shembull shumë të thjeshtë, se ne dalim dhe bëjmë demagogji dhe përpiqemi të gjejmë arsye dhe shkaqe që janë të rëndësishme po ja ai sa duhet. Kjo ndarje territoriale i jep një deputeti të Elbasanit i para fare, po marr qytetin e Elbasanit me që janë vetë nga Elbasani. Marrim listën e deputetëve në Elbasan. Që të bësh fushati si deputet, para ti nuk ke një zonë. Ti duhet bësh fushat në Librash, në Cerrik, në Peqin. Sa është probabiliteti i një kandidatit të një fuqie të lëvizjes bashk që të bëjë Shqipëria bëhet, apo këtyre forsave të tjera, por dhe Partisë Demokratike, që të ketë mundësi ky deputet të bëjë fushat në gjithë të vende. Në ndryshim nga Partia Socialiste, sepse Partia Socialiste, duke qenë se është një forcë pushtet, të gjithë drejtorët e institucioneve të këtyre qyteteve të vogla i ka. Strukturat i ka, mundësit i ka, vendos një ministër në detyrë për të drejtuar fushatën atje, i që kemi popull i majtë për nga natyra ne edhe na pëlqen kjo që, kush do vijojë më shumë? Ka që është shumë e thjeshtë, nuk mund të vendosësh ti dhe të bëj një deputet, kandidat për deputet, fushatë dhe gjithë qarkun. Është e pamundur. Po se janë po ata. Po t'i shikosh ti, antarët e këtij komisioni janë po ata. Ne prandaj... A mendon se do dëmtoheni në momentin që do të kemi reformën territoriale apo ndryshimet territoriale përtej kodit zgjedhor, si forca të reja, si formacione të reja, me këtë, më themi, me këtë numër votuesësh që patët për herën e parë që tentuat të bëheshit pjesë e zgjedhjeve parlamentare, pra do të jetë kjo një tentativë për t'ju distancuar? Ne që pas 11 maj në të gjitha takimet që janë bërë dhe me faktorin ndërkombëtar, është diskutuar hapur në tavolinë që sistemi është i gabuar dhe duhet të shkojmë drejt Shqipëria një zonë zgjedhore ose 3 ose 4 zona zgjedhore. Kjo qasje është hasur dhe në takimet me përfaqësues të... Po dhe në qëse një Shqipëria një zonë nuk e merrnit, nuk e kalonit prakon fara, si deputet të kishte. Se kemi ndërprerë shumë herë Doris. Jo, mendoj unë, nuk e di, se ti avokate. Të lutem se edhe pak dhe pak nga kam petur. Në qoftë se do ishte Shqipëria një zonë zgjedhore, ne do merrnim 6-7 mandate me aq vota sa kemi marrë. Pra, është e rëndësishme që ne të garantojmë përfaqësim. A mundemi ne të ushtrojmë presion? Po, mundemi. Edhe nga studiot televizive, duke mos u konformuar me sistemin që është sot, dhe të gjithë këta intelektualët që thonë vazhdimisht në përvite në studiot televizive të njëjta gjëra, le të thonë gjëra të reja. Le të ftojnë qytetarët që ta thyen edhe frikën, ta vrasin frikën dhe të votojnë të rende ndryshimin. Sistemi i ri, unë besoj që ka një qasje edhe për të krijuar senat, parlamenti me 2 dhoma, është prandaj dhe është bastarduar mbase edhe parlamenti deri në këtë grad që ka arritur sot, sepse duhet që t'u japim qytetarëve idenë që shiko se sa rënd është, hajde të krijojmë një dhomë senatësh ku do kalojë në filtrin përfundimtar ligjbërja dhe le të jenë të përjetshëm këta se janë më të mirë. Nuk bie dakord vetëm në një artikulim me ty. Për faktin se kodi zgjedhor ju ka dëmtuar. E vetmja parti në fillim që është dëmtuar duke mos e njohur kodin zgjedhor ishte Lëvizja Socialiste për Integrim që kapi pragun e 100.000 votave dhe mori vetëm 4 deputet. Ju e kishi si precedent për herë të parë që ky kod, edhe pse me disa ndryshime të vogla, prap duhet dëmtonte. Zonja Xhani, nuk e kuptoni që ka 2 rrugë, ose të luftosh ose të paketosh valigjet dhe të ikësh. Këto janë 2 rrugët, a ka më rrugë të tjera në Shqipëri? Pra, unë sigurisht e kam më të lehtë që të paketoj dhe t'i marrë, edhe pse 4 fëmijë t'i marrë dhe ata dhe të hikim. Unë dua të jetoj në vendin tim dhe dua të punoj. Nuk ka rrugë tjetër. I kemi provuar dhe të gjitha këshillat që na janë dhënë, edhe nga ekspertë, edhe nga specialistë, i kemi vënë në zbatim. Nuk ka rrugë tjetër përveç se të takojmë qytetarët një nga një dhe t'i bindim të na bashkohen dhe të krijojmë një frym të re për të krijuar një balancë. Ka një disbalancë të jashtëzakonshme në gjyqësor, në pushtet legjislativ, në pushtet ekzekutiv. Sot është shumë e vështirë që të qahet. Është e rëndësishme që për këtë të ndihmojnë të gjithë ata që janë kundër kësaj Shqipërie. Ju dha pak spunto pozitive apo energji të mirë fakti që raporti përfundimtar i OSBE-Odirit edhe i citoi mbase disa problematika që shoqëroi këtë proces zgjedhor dhe mbase ju dha zemër që rrugët jetë pak më e shtruar për ju dhe vetë kur të qaseni me terrenin dhe me elektoratin të keni një lloj besimi që ai numër votash që morët do të dyfishohet në zgjedhjet që pasojnë.
Patjetër që e vlerësojmë raportin OSBE Odiri që i cekte të gjitha problematikat, megjithatë në takimin që personalisht kam patur me përfaqësuesit e tyre, u kam kërkuar që rekomandimet duhet të jenë më të ashpra, pra ne duhet të kalojmë në konkrete. Patjetër dhe më konkrete. Gjiro Italia ka ndikuar voda për ne. Fushata jo në Berlin atje për biznesin, fazën e fjalëve, e kemi kaluar fazën e fjalëve. Ne nuk është se nuk i dim gjëra, ne nuk është se nuk dim çfarë nuk shkon. Ne e dim çfarë nuk shkon. Që dhe ndërkombëtarët duke dinë këto gjëra. Duhet të hidhemi në aksion. Pra nëse ndërkombëtarët kanë një rol konkret që të kontribojnë në përmirësimin e situatës së zgjedhjeve, duhet të luajnë atë rol dhe jo më vetëm aspektin teorik për rekomandime teorike. Po, Alfred. Jo, nga që përmendet të raportin e OSBE-s, edhe unë më thënë drejtën lexova një koment aty dhe nuk u hyra fare për të lexuar. Dhe ishte një qesharak, një koment aty që një forum për biznesin në Berlin pas ka ndikuar në fushatën tonë në diasporë. Hajde merre veç çfarë mund të ndikuar ai forum në Berlin, apo Giro Italia në Shqipëri ka ndikuar në fushatën diasporë për italianët, për emigrantët në Itali që jeton. Se nuk e kuptova këtë. Pse kishin bërë? Sepse ato përcaktohen, nuk ka çfarë përgjigje të japi, ato përcaktohen këtu një viti, 2 vjet pa dalë data zgjedhje fare, po ja fusin. Dëmi që shkakton Giro Italia dëm tek aksesi, por ju nuk i keni ofruar qytetarëve aksesin e dur dhe nuk e kuptoni sa rëndësishëm është aksesi. Që të shkosh në ditën e zgjedhjeve të votosh, duhet kesh akses dhe duhet të kesh rrugën më të shkurtër për shkuar te qendra votimit. Pjesëmarrja ishte në momente shumë të mira, kështu që ti kishit marrë qytetarët, ne qytetarët tanë erdhën na votojnë. Nga ana tjetër në diasporë, presioni që Partia Socialiste ka ushtruar tek punonësit e saj, ka qenë shumë i madh. Ka qenë shumë i madh në Greqi, në Itali, në Gjermani, në të gjitha shtetet, po veçanërisht me këtë fokus, Partia Socialiste ka ndikuar duke u kërkuar çdo ditë punonjësve të vet të sjellin listat me numra telefonit duke patronazhuar jo vetëm shtetasit brenda vendit, por edhe ato jashtë vendit. Po absolutisht, unë jam patronazhist, shumë vërtet, pse normale, familjari im, miku im, familjari im, miku im. Jo, kjo është një shkelje të drejtave të njerëzit, zotëri. Po ju keni arritur në këtë pikë që nuk i njihni më as të drejtat e njerëzit. Familjari im nuk do votojë siç e them unë, po do votojë, se më ka familjari im, duhet të jetë i lirë për të votojë. Kjo është Shqipëria që ne aspirojmë të ndrojmë. E di pse është i lirë, se beson te unë, beson te Bina, do të bëj patjetër edhe për ty do ja apo domethënë. Nuk është ashtu, vota është individuale, nuk është fisnore, por ju doni që duke mbajtur unë jam si patronazhist du fisnore, çfarë problemi ke ti? Se kuptoj unë, me familjarët e mi që ndërhyjnë ty? Zotëri, ata janë shtetas shqiptarë dhe mua më intereson që të ndërtojmë Shqipërinë që duam, duhet që të gjithë të votojnë të lirë. Po Shqipërinë që do familjarë im nuk e do me ty, e do me mua, ti jem këtu, nuk e do me ty. Nëse ai u zgjedh jam dakord, nëse ai u voton për shkak se ju do që t'ju mbaj ju në punë, kjo është skandaloze. S'ka lidhje me punën. Ai thotë Fred, o birë, thotë, o Nibash, thotë, pse ta votojnë Partia Socialiste? Ma jepi komente, unë i them 1-2-3 gjëra. Ndrejku më Nibash, unë s'kam interes për politikë. Se do t'i them unë voton për atë retiklave, unë eksponoj për dhe voton për trafiku. Nivelin intelektual dhe kulturor në këtë pikë dhe kaq të ulët, është e vërtetë që njerëzit do votojnë njeriun e tyre se mendojnë që kanë interes